Bile as që jam i informum për këtë, bile që e kum ditë. As që jam i informum se janë të da dy parti. Se pak i kum përcjell unë këtë qaq edhe s'po na intereson se i na ngi ma me këto që s'di sa vite, s'kemi se shka, as njënë as tjetrën se vlerësoj unë për veti. Se vlerësoj as këtë rejën as vjetrën, që disa vjet jemi me to s'pam kurgja, si PDSH-ja e kalume që ishte. Pa ajo hala pak i kanë me dërrojt ishte zhduk me ka kek, po edhe kjo të zhdukën e ta mani të partitë e reja që jemi dash. Ato i urrej konkretisht ndesh BDI-në e re, ndesh vjetrën, si PDSH-në e kalume, që si duheq, që u da Ziadin Sela deshtën mi ba dy, edhe ato hupën të dy, atë s'u ban asnjë, qashtu janë të shku edhe këto, neve na rrejnë, për neve s'ka kurgja, jo se do të bahen më të mirë edhe këto tjerët, edhe këto nuk do të bahen më të mira, e ma u mësum na me to. Deri tash se e pam se çfarë ka edhe s'pritet ma edhe s'pritin e kurgja, s'kam. Këto e kanë me çu edhe naj vjet me zhagit qështu me na lanë. Këta qeveria e Maqedonisë kjo hec përpara ne na kalon jo klasën e dytë po e tretën a e katra, thuja ti se hiç nuk na përfilin, ajo është.